Bërja milionave nga shkelja ligjeve ndër vite, ku përfshihet friksimi i qytetarëve, madje dhe policëve, dhe të jetuarit e jetës së gangsterit, ka joshur shumë njerëz gjatë historisë, por pak prej tyre kanë pasur reputacionin në më të mirit në atë që bëjnë. Në këtë video do t'ju sjellim 10 gangsterët më të njohur nga bota e krimit. Ky gangster me përjardhje nga Carolina Veriore kishte fituar një pasuri mjaftueshme nga trafikimi i drogës kryesisht nga Vietnami. Thuhet se në kulmin e operacioneve të tij në New York dhe New Jersey, ai fitonte 1 milion dollar në ditë. Ky djalosh është një artist profesionist i arratisjes, me që disa herë është shmangur me sukses arrestimit duke bërë dokumente të rreme për lirimin e tij. Fuqia këtij gangsteri nga Puerto Rico kishte dalë në pamë vrasjen e parë që e kishte bërë, pas së cilës ngadalë kishte fituar kontrollin e 90% të tregut të drogës që futej nga Republika Dominikane në Puerto Rico. Me një pasuri të vlerësuar në 100 milion dollar, ai u kap në vitin 2010. Joseph Kennedy, baba i presidentit John Kennedy, është futur në mesin e gangsterëve më të suksesshëm të gjitha kohërave, fal biznesit të tij me pije, pasi kishte trashëguar nga baba i tij biznesin për importin e whiskyt. Ai arriti të bënte milionin e tij të parë të dollarëve në moshën 30 vjeç. Lansky kishte emigruar në New York, ku me famkeqin Bugsy Siegel ndriton të biznesin e kontrabandës së pijeve dhe punëve të tjera të paligjshme, përfshirë edhe një band të vrasëve. Ky gangster llogaritet në mesin e 400 njerëzve më të pasur në SBA, me një pasuri neto prej 600 milion dollar. Gjithë faktin se ishte rritur në një familje të arsimuar dhe ishte dërguar në shkollë, Al Capone filloi jetën për gangsteri pasi ishte miqësuar me emrin e njohur nga bota e krimit, Johnny Torrio. Në moshën 20 vjeçare, ai mori nofkën Scarface dhe u zhvendos në Chicago, ku nga biznesi paligjshëm me alkol në kohën e ndalimit fitonte 60 milion dollar në muaj. Griselda Blanco apo Ndrikula ishte një udhëheqëse e patrembur botërore e drogës. Ajo ishte një gangstere e rrezikshme që dyshohet se ka kryer mbi 200 vrasje, ndërsa transportonte drogë për kartelin Medellin, kryesisht nga Kolumbia në SBA, ku në këtë të fundit ishte vendosur për të qenë më afër dërgesave të saj. Vlera pasurisë së kësaj gangstereje, të njohur edhe si Vejusha e Zezë, ishte 2 miliard dollar kur ishte vrarë. Carlos Leder është një nga themeluesit e kartelit Medellin në Kolumbi. Në burg, ku ishte futur për trafikim droge, ai kishte mësuar për mënyrat se si mund të trafikonte drogën në Amerikë dhe me qëllim të kontrollit sa më të mirë të operacioneve të tij, ai ishte vendosur në një ishull privat në Bahamas, prej ku e kishte bërë pasurinë e tij prej 2.7 miliard dollarësh. Punuar në logistik për kartelin e Sinaloa, ju dha mundësia të shihte se si funksionon çdo gjë, dhe në kohën kur bosi këtij karteli ishte arrestuar, Joaquini kishte marrë përsipër kontrollin. Pasuria e këtij gangsteri që mezi u arrestua në vitin 2014 vlerësohet me mbi 5 miliard dollar. Fuente mori nën kontroll kartelin Juarez pasi kishte vrarë shefin e tij.
Injurme në ofë këndë zoti i qejve, a i kishte flotën më të madhe të aeroplanve Boeing 727 të bërë enkas për dërgesat e ditë drogës nga Kolumbia në Meksik dhe në SBA, e cila thuhet se për një kohë të shkurtër i kishte sjellë atij një pasuri për 25 miliard dollarësh. Në përpjekje për të ndryshuar pamjen e tij, në vitin 1997, Fuentes kishte hyrë në sallën e operacionit për t'i nënshtruar një operacioni të kirurgjisë plastike nga e cila nuk kishte dalë gjallë. Escobar është një prej themeluesve të kartelit Kolumbian Medellin, që kontrollon kontrabandimin e 80% të kokainës totale që futet në SBA. A i vazhdimisht ishte në listën e njerëzve më të pasur në tokë, me që vlera neto e pasurisë të ti ishte mbi 30 miliard dollarë.